Të hënën mbrëma në përën në arena në Prishtinë, këngëtari shqiptari cili jeton në Zvicër, Valton Krasnishi, promovoi videoklipin e këngës Albanian Girls. Valtonin, i cili ka arë prej Zvicrës, në kantonin Gjermani, jetën në saj dione, edhe ka arë me promovu videoklipin e ti ma tri këtu në Prishtinë. Pse i kësë gjithë Prishtinë në vendi për me promovu videoklipin të në masuari të regon? Fillim kam pasu me thonë idejnë të promovot në Tiranë, për mëse ne kam vendosë që ta promovej së pari në Prishtinë, se jëmë Kosovarë kuptohet, dhe më pëlqenë Prishtina, kam kriju dhe më thonë miqësi edhe kam shokë, edhe kam menduar që për herë të parë të jem në Prishtinë. Edhe është promovimi i parë që e bëj këtu në Prishtinë. Pse për në arena vendi ku keni vendosë me buë promovimin? Unë për vetë nuk kam ditë që të venë, bashkëpunëtoria me Edison Shabani, a i ka zgjedhë këtë lokal edhe i ka pëlqyë lokali. Edhe kështu që ka vendosë a i lokali, mu lokali më pëlqenë, është simpatikë. Albanian's Girl titulohet kënga, ku që ka shkruajtur tekstin edhe pse Albanian Girls? Këngën e kam shkruar vetë edhe kam aranzhuar vetë, domethënë kam studion tim. Këngat, domethënë ideja ka lind, kam qenë shumë si pjesëmarrës juri në për Zvicër Miss Kosova, Miss Kosovaria, të gjitha. Edhe kështu më erdhi ideja se kam pa domethënë ka ku më shku në përket Evropë, më ka rënë shumë me shëtit. Kom pas se vajzat tona të kosovare, domethënë shqiptare më të bukura dhe kuptoj që lind ideja që të bëj një këngë për vajzat shqiptare. Kur është realizuar videoklipi i kësaj këngë? Klipi është realizuar, kemi gjysë xhirime në Itali dhe në gjysë xhirime kena bënë në Shkup. Kush ka qenë produksionit cilë të kanë realizuar këtë videoklip? Kanë qenë bashkëpunim, televizioni është fakt një studio media në Gjermani, të cilin ata kanë ardhur me kamerën filmike dhe kanë bashkëpunuar me Aleksandrin Maqedoni. Pa e ndoa ti personalisht të knaqen me këtë videoklip edhe a kanë qenë ideje tuja e që ato pjesë cilat na i shojmë në videoklip? Shumica kanë qenë ideja të mija, shumë të e për i kumë dali knaqër, du më thonë, se kanë bashkëpunu, du më thonë, dy produksione që janë të mira. Unë për veti kam da shumë të e për i knaqër, ta shvarët për publikut, ata e vlerësojnë mas mirë ti. Një televizion prej Zvicrës, Sofërë, nësë nuk a bëj, kanë ardhë dhe jenë të e bu një reportash rrëth të promovimit tënë. Apo më të regon qëfar bashkëpunimi hi me ata, së të shme arë një televizion i Zvicrës në Kosovë, o punë e madhe. Po, është një knaqësi shumë e madhe, para një avë do me thënë ka marrë një telefon nga ata, edhe kanë kërkuar ata kush është ma i njofshëm për në Kosovë, du më thënë që jeton në Zvicër, më kanë zgjedhë mu dhe kanë thënë kemi dëshirë të bëjmë një reportaj. Ta një tregohet që kom edhe promovimin e videoklipit, kështu që ata deshtën, du më thënë dëshirë atimi të bëjmë një reportaj, sepse në atena në Zvicër ka shumë shqiptarë që jetojnë, dhe reportaj është janë një orë kështut, përveç Prishtinë se tregu edhe Tiranën, kam tregu edhe Norvegjien, më kanë përqetë du më thënë dy javë. Po, du më thënë është stacioni fundit dhe Tiranë, prapë këthejmë asë në Zvicër. Cila që më planë të uja për të ardhme në Shkurë, qka më ime pri tjetër rejteje? Tregove që e ki studia na e të punu në kongë të uja tjera, ose në album nëse më ime shumë? Po, jam punim për një album, me gjithse për momentin është du më thënë biznizi me CD-ja, po është pak me internet është problem. Kështu që unë e prapë vullnetja nuk e kam humbur, jam të përgatit albumin, shpresojnë ashtë të verës ta promovaj edhe këtë albumin me një videoklip, prapë në Prishtinë. Falemderi shumë të shka për funda kime shtu. Unë i kësha falemderi juve këtë vënë që më kanë përkra ton vitin, përshëndes ty, përshëndes të gjithë shikujës që shikojnë që të emision dhe falemderit për ardhen e juaj. Falemderit. Falemderit.